Falënderit Zoti Kryesues, të nderuar deputet, për kundër asaj që nuk I kemi prezent këto deputetet e vetëvendosjes dhe kabinetin qeveritar, une do të ju drejtohem në mënyrën që së paku ato virtualisht po e përcjellin këtë seancë. Isha I bindur pas çlirimit të Kosovës, shpalljes së pavarësisë, forcimit të shtetit, ngritjes së cilësisë së demokracisë, aleancave të shëndosha me partnerët tanë strategjik, cila do qeveri në Astan për të shtyrë agendat, proces dhe veprimet e saj, nuk do të ngushtohet apo dërohet që të aranxhoj marrëveshje jashtë ikave, normave morale, jo parente, larkë syve të publikut, të mbajtura në fshetësi e të zura nga njeriu me I kërkuar për akte kriminale, me flet arrest ndërkombëtar, I vendosur në listën e zezë të shteteve të bashkuara të Amerikës, Milan Radojçiq. Po ashtu, isha I bindur se betimi I deputet është betim që bëron nga zemra dhe shpirti, është fjalë e dhënë, është besë para qytetarëve e miqve, se në asnjë rrethan deputetin nuk e vendos interesin personal para ati komta e shtetëror. Është e pa imaginushme që një deput e përdhos këtë betim fjallë e besë, duke të marveshje me kriminelin Milan Radojçiq. Nuk mund të imaginoj se si një deput të vari I herojt Afrim Bunjaku, pranit të familjes për kulet vendos lule e për lotet ngushlon familjarët e kolegët duke e ditur se ai është I vrar nga njeriu me të cilën ti ku me par ke bërë marveshje të fshet nga turisti Milan Radojçiq të ndërrua deputet Grupi paramilitari udhëhequr nga Radojçiqi është vazhdimësi e grupeve paramilitare që viteve të 90-ta shkretua në Kroaci, Bosnjë-Hercegovinë dhe së fundmi në Kosovë. Ky formacion ishte përbërë nga lumi mbetur I paramilitarëve, tigrat, Shqiponjat e bardha, qakalet, akrepet e tjerë. Por me sunimin, me natyren e njëjtë që të djegin, të shkatrojnë, të dhunojnë e të zhdukin çdo gjë që nuk është serbe. E të hysh në marveshje të fshekt me njerës të sojt e tjilë, ke hyrë në marveshje me vetë djegë. E për çka? Për cilim? Për çfarë knatësie? Për çfarë ideali? Për të ruajtur një pozit? Për të marrë një pag? Për të pasur një hall apo teze? Për të fituar një tender? Për të zhvilluar fondet? E me çdo kusht për t'ia vazhduar jetën qëllimore? Aja vlen? Aja vlen një marveshje fshet me vrasin të abdojt me qlirimtari, kolegun të shpallë shtrathtar, prokurorin të shqitur, policin të manipuluar e minatorin sabus. Si është e mundur, nga buron kjo energji që çdo gjë që nuk është vetëvendosje, Çdo gjë që nuk pajtohet me vetëvendosjen,
çdo gjë që nuk fron me vetvendosjen, qen ka e dyshimt, kriminale, e tradhtare, e që jo, I kërcnuat, linquat, prendjeket, dhe I rrezikuat me gaz, molotov e gjemba, dhe e vërsulet me ushtrin kibernetike. Kurse, për një ligj që ju a vazhdon jetgjatësin, I solët të ulen këmkryq në këtë sal të kuvendit të dëgjueshmit e Milan Radojçiqit. A e kuptoni? A jeni të vedishëm? Ju që e keni fituar besimin e qytetarve, që ju besuan verbërisht, që ju ngritën lavde, ju glorifikuan, ju thurën këngë e besa ngritën edhe shtatore për liderin tuaj, duke menduar si jeni më të diturit, më të guzimshit, më të trit, më të pastërtit, ai ka e kumbit, që nga sot e rënuat gjdo ëndër, shuat gjdo shpres, na keni hyllur gjdo shteg. Që kriminelit ju gjunjezuat, aman, e ani e na shpetoni, e keni poshtruar këtë parlament, na keni larguar skashmërisht, e keni rënjuar dignitetin e gjdo qytetari, na keni përpruar para gjithë botës. I drejtohem zonjës Sari Lila. Me besoni se, po me dhimësini, seriozisht kam dhimbje për ju. Nuk jeni fajtori kryesor. Fajtori kryesor është lideri juaj, kryeministri Albin Kurti. Nuk e di se si ju ka detyruar që të aranxhoni marrëveshje me kriminelin, krijesën e inteligjencës së Serbisë. Por kuptojeni se jo për mbretin tuaj në tabelën e shahut. Nuk jeni mbretresha ti, nuk jeni as pioni ti. Me këto kapërcime që I bënin nga tabori ti, e kaloni në taborin e kundështarit, e prap këtheni mbrapa të mbreti, kur I ka punët keq, a e po e deni se cila figure shahut jeni për mbretin tuaj. Ju e keni mundësin të tregoni pak moral, të tregoni se edhe në politik ka moral. Është mirë të rëfeni, të kërkoni falje dhe me vrap të shkoni të prokuroria dhe mos prisni që ata të ju thrasin. Shkoni vetë dhe hiqeni e barë me të cilën ju kanë ngarkuar. Është e vetëm një mënyrë për të ja kryer një shërbim të mirë kombit dhe shtetit. Ne, Lidhja Demokratike e Kosovës, ashtu siç na ka mësuar ati themeltar I Republikës e Kosovës, Presidenti historik Ibrahim Rugova, e kemi një porosi për të gjithë ju. Nuk mbrohet partia duke e rënuar shtetin. Nuk mbrohet lideri duke e rënuar kombin. Dhe kur, po kur, nuk thirret fqinje në ndim për të luftuar vëllau. Faleminderit.